Gor. Emoțion. Sfid. Një format televiziv i pa parë deri më tani. Golden Idea. Një reality show me kandidat nga Kosova, Shqipëria dhe vendet e tjera të rajonit. Para ju shë kam derin mirë prezentu, idente e me biznesit. Të gjitha këto të ndjekur nga një panel profesionistësh. Në përgjithësi, trinë tonë kanë shpitë në dërmarsis. Para jurisë dhe para kamerëve nuk është në shumë e letë. Kam arë pjush palosë këtu këte idejen time. Kusht tjetër ka besuar ose beson në këtë ide të ndën? Apo menon që po e rezikon që në start biznesin? Wow, emocion. 4 finalist. 20.000 euro për idejnë më të mirë. Çdo të shtunë, ora 21.30 në OTV. Golden Idea. Mbështetur nga Fondacioni Golden Eagle.